Muzeu Historik Oso Kuka e festoi 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë me figurën e artistit Kolind Romeno, duke sjellë një ekspozitë në këtë muze, 21 fotografi të Romenos të cilat nuk janë publikuar asnjëherë më parë dhe qëndronin në arkivin e këtij muzeu. Drejtoria e muzeut Amila Gjyrezi shpreh se përveç ekspozitës deri shkronja e kolës, këtij aktiviteti ju bashkua dhe promovimi i librit të autores Eleni Laperi me titull Kolind Romeno, themeluesi i artit realist shqiptar. Është menduar ekspozita fotografike të shumë kohë për figurën e Kolind Romenos, të artistit të madh, fotograf, arkitekt, pra shkodran, patriot. Këto 20 e më shumë fotografi ndodhen në Muzeun Historik në arkiv, nuk janë parë kurrë, por janë zhvilluar për herë të parë dhe u vendos që edhe promovimi i librit, nga që Eleni erdhi me për të sjellë librin dhe që një ide e përbashkët që të promovonin Kolind Romenon dhe ta përmbyllin vitin 2022 me një figurë kaq të rëndësishme. Kuratori i kësaj ekspozite, Emanuel Palushaj, shpreh se nuk ishte e lehtë për të gjetur autorsinë e këtyre fotografive të Romenos që qëndronin në arkive në muzeut. Në momentin që ne i gjetëm, nuk kishim një autorsi eksakte të kujt janë. Janë 21 negativa, në fakt kishim një indicie nga një foto që ishte e printuar, që ishte me logon e Romenos. Nga kjo indicie, na ndihmoi në fakt që të siguroheshim në 100% e tyne që këto janë negativat e Romenos. Kjo është një ekspozitë e cila sjell një figurë të Romenos dhe karakterin e tij se si nisej Romeno nëpërmjet fotografisë, kishte shpesh edhe kërkesa për fotografia të kalonte në pikturë. Studiosi e artit Eleni Laperi, autore e librit Kolind Romeno, themeluesi i artit realist shqiptar, shpreh se ky botim sjell disa fakte të reja dhe një figurë të plotë të Romenos. Ka fillu ky kërkim për Romenon gati para 10 vjetësh. Për të parë Romenon të zhveshur nga legjenda, të zhveshur nga keqkuptimet, të zhveshur nga disa gjëra që mbase nuk janë shumë të drejta për të thënë për të, dhe për të thënë një mendim të ri, të bazuar në fakte të reja. Unë kam vënë rol vete në rolin e Romenos. Jam munduar ta jetoj kohën e tij duke e njohur, duke kërkuar në librat e historisë, në dokumentet e ndryshme. Kështu ka qenë një farë kënaqësie, ka qenë një aventurë. Fotografitë e ekspozuara të Kolind Romenos që u publikuan për herë të parë i përkasin në fillim shekullit të 20 dhe sjellin qytetin e Shkodrës, por edhe personalitete të ndryshme nga jeta e zakonshme e kohës. Kolind Romeno, me veprën e tij të shumëllojshme artistike, holli bazat e artit pamor shqiptar si një pikë veshërim origjinal drejtuar botës shqiptare.